Një ditë më parë, Ministri i Drejtësisë, Ulsi Manja, bëri në emër qeverisë shqiptare një kallëzim në SPAK për protestën e 21 janarit. Dy janë në fakt akuzat që rëndojnë ndaj jush si kryeministër i kohës, Ministri të Brendshëm Lulzim Basha dhe kreu të gardës së Republikës Andrea Prendi. Akuzoheni për vrasje dhe shpërdorim detyre. A do të paraqiteni ju në prokurori për të... A ka mundësi të qëndrojmë tek çështja më kryesore dhe të mos mirëm me budalyqet e hulusiut. E kupton ti që ai ka vetëm një detyrë të sillet si bodyguard i Edi Rams, por nuk ja vlen të komentojmë atë. I druheni një arrestimit mulshëm nga SPAK-u? A ja vlen të komentojmë atë? Po s'mund të komentohet, ai komenton veten ai. Ai komenton veten. E theksova dhe theksoj. Njeriu direkt përgjegjës për atë çka ndodhi, organizator kryesor është një dhe vetëm një Edi Rama. Edhe ta ketë të qarë se kur nuk do t'i ndahet kjo akuzë. Nuk kam unë asnjë lloj, unë jam i pa imunitet, siç e dini. Vazhdojmë.